Ja thret një ministre e ka anën e vetë pozitive dhe negative. Ona pozitive është që këtë shtet gjithë janë barabart dhe edhe një minister mundet me shku të prokuria dhe më përgjigjë. Nështë ta po thëtoma s'ka ndodhë për para, fakti që ndodhë tash është diçka shumë pozitive. Prokurori ka mujtë me thirë vetë. Po. E dhe me thonë, okej, a keni diçka me nëndihmu, që se cili dukë me ndihmu ku ka prova? Edhe prokuria, edhe ministria dohet mosil në kodër të autorizimet e veta kushtetuse dhe mi ushtru kompetencat e veta me mirë besim edhe mos me te i kalu, nëse aj e ka thirë, pa një bazë ligjore, nëse e ka thirë, pa një bazë... Kanë gjendime njerëzore kur ti a vranë dikën me cilin ka ushtru aktivitet politik me mati përse një decini. E keq përdor autorizim të veta, ose nuk i nështë të mikë që përdor është fjallim, po nuk i përdor me mirë besim, edhe e thret, nuk i arsyton, nuk i justifikon, që thënë bara që ronë, që ata atëherë besaj që nuk është diçka në regull. Fakti që thret prokurori edhe ministrat, se këtu në këtë rast, për prokurori nuk do të me interesu as titulli, as pozita, as... Por unë jam me ty, nëse kishtin diçka arsyshme me thirë, as statusin shëqëri, do të me interesu a ka informacion, a mundet me ndihmu në zbardhjen e një qështje penale ose në ndjekjen e një vepre penale të caktuar. Kështë, parem, po flasë tonë. Nuk jam pajtu asone për angullinin. 3-4 kalzime penale që ja kam dërgu në dorë si në shekullin e 15, se në i dërgoj vesh me vulla pranunse, që më spemujt me oni kena marrë me e-mail, si kena marrë me post. Se këna qelë, po. Jo, okej, ata, si kena qelë, kanë hup. Unë ja dërgoj si, qëllëmesh për thamë, si në shekullin e 15, me vulla pranunse. 3 ose 4 kalzime penale. Numër 1, kush ke aj që ja dha për shumë një televizionit kasetin e koridorit Astrid Deharit. Unë nuk kam bo kalzim penal kunder medjave, as kunder gazetarve. Po personat që para se me pas prokurori, po të foli për 2016, para se me pas prokurori, një televizion e merë, se delë edhe ndryshë. Kalzim penal tjetër, kush i dërgoj në Zvicër, provat pa përshtatshme që në shkatrimi provave, edhe pra po thamë, jo kunder prokurorit, po prokurori e dinë zingjirin kujna ka dhona të prova. Edhe një morin kalzim e penale, e qaj prokurori, as i ka guzu me morën pytje, po prapë thëmë, kënej nuk guzën mi marë pytje, apo përëm nuk danë, kënej e thira Gullina Haqim, bigare haqë, që tojmë në në rrugë, kur dalim atën, edhe përshka, pëse i ke shlutit dy reshta që Astrid Dehari e vra. Po që do të ditë për të thëmë që Astrid Dehari e vra. Po nëse ti menan që Astrid Dehari... Po nëse ti po menan si prokuror, po të foli prafrem Shevkijun. Nëse ti menan edhe ki prova për 7 vjetë që Astrid Dehari nuk ka vra, po ajtë mbyllë pra rastin këndërshtim e prova. Edhe i ka bërë 1 milion skandale edhe minë zishë ka pritë kjo, me 1 milion. Afrimi zbesoj që i dhënohë që gati edhe për najdet në ashtë edhe në botë kolegë, shtu, si avokat, se i kena një mëri prokurorës që i leon afera lëjsh me dalin avokat, do të thëtë, për 7 vjetë, une me paskonën s'pëdi që shme thonë, edhe me konën s'pëdi që farem një me marë, për 7 vjetë e mbyllë rastin që shë provat thojnë, për provat thojnë që e vrasje, e tash, apo dashka se cili që shkruun e që thotë në televizion, që e one për thonë për shumë, Astrid Dehari o vrat njën 1 milion herë kam thonë, prokurori mënet në armë, e di që jemi ndjeshëm të kjo temë, ku pëndit që Astrid i o vrat, që i provat që i ki, që i ndjeshëm, po flasë për një qështje tjetër, për rastin Dehari kemi folë, jo ta lida pëse kam marë pytje Albulejnë, po është një qështje, po është një qështje, a ditin e dytë ka deklaru që Astrid Dehari është vrat, një qështje prapë, në basë,